statistika, kjo drejtësia e re ka 10 vjet që nuk ka dhënë asnjë vendim kundër opozitës, për hir të vërtetës. Që nga pafajësia e Lulzimbashës për pastrimin e parave, deri te vendimi pro Berishës për Vulën, unë nuk deri te asnjë marrje të pandehura apo arrestim opozitari, unë i referohem statistikave. Po të vim te tema që jemi mbledh. Po aty shka më lart se statistikat. Në çdo shtet normal, emrimi apo shkarkimi i kryetarit të një grupi parlamentar është çështje e brendshme një partie. Është e pa precedent që sot të gjithë debatet televizive në çdo ekran merren me kryetarin e një grupi parlamentar. Jo, e parë. E dyta, çështjet e partisë. Ligjërisht, në bazë të kushtetutës, kapitullit për kuvendin, në bazë të ligjeve organike për funksionimin e parlamentit, në bazë të statutit partisë demokratike, nuk ka asnjë dispozit kur të parashikohet mënyra kure përjashton apo në këtë formë ta përjashtosh një deputet nga grupi parlamentar. Për këtë arsye, unë kam bindjen time juridike që çdo lloj përjashtimi që është bërë nga grupi parlamentar, pavarësisht emrave, duke filluar nga njëshi deri tek pesa, të gjithë janë përjashtime të paligjshme, sepse këto nuk i parashikon as kushtetuta, as ligji, as statuti. Deputetët janë kanë fituar mandatin në bazë të listës shumëmërore. Deputetët kanë bërë një betim para parlamentit ku kanë deklaruar që janë deputet të atij grupi parlamentar. Deputetët janë përfaqësues të sovranitetit të popullit aty në parlament dhe nuk mundet që me një vendim partije ti përjashtosh nga grupi, se mbajnë mbi shpatulla një vullnet më të gjerë se sa emri tyre personal. Madje nuk mund t'i përjashtosh ata dhe duke mos i marr vullnetin e tyre. Pra mundet vetë deputeti të largohet, ndonse kjo ka qenë shpeshherë objekt i debatit kushtetues për trafikimin e deputetëve. Tani të vim te problemi tjetër. A kemi ne precedent të përjashtimit të deputetëve nga parlamenti? Sigurisht që kemi. Dhe PD po korr sot ato që kanë mbjell Ngjela. Para Ngjelës, zoti Nazarko. Sali Berisha ka përjashtuar në mars të vitit 1993 Azem Hajdarin, vetëm që i ra një shpull rojës parkingut Sotirit në oborrin e PD-s. Vazhduan pastaj me Ngjelën, me tjerë e tjerë, me shumë raste ordinere të cilat hapën precedentin e sistemit autoritar të partisë mbi grupin parlamentar. A mund të përjashtohen nga partia? Po, nga partia edhe mund të përjashtoheshin këta deputet. Po nga grupi parlamentar, unë mendoj që është antikushtetutës. Kjo është sakt. Dhe atë që ka bërë Sali Berisha dje, Engeledi nuk mund ta bëjë sot.